realisht nuk mund të themi që janë të mjaftueshme buxhetet vendore për të siguruar autonominë lokale. Ne jemi në procesin e diskutimit të projekt buxhetit për 2022-shin. Ajo që ne shikojmë në këtë projekt buxhet është një rritje jo shumë e konsiderueshme realisht, është një rritje prej 3% nga viti 2021, por duke marrë në konsiderat edhe problematikat që ka kaluar buxheti I shtetit, për ne është mirë që është me rritje, për sa I përket transfertës pakushtëzuar. Pra, kemi një rritje prej 3%, pastaj kemi edhe transfertat specifike që edhe ata janë me rritje, por a janë të mjaftueshme këto për të ofruar shërbimet me standardet e kërkuara ndaj qytetarëve, realisht janë shumë të limituara dhe ju duhet të bëhet një punë kolosale nga bashki dhe ju duhet bashkive dhe përpjekje të tjera për të rritur këto buxhete në mënyrë që të realizohen shërbimet ndaj qytetarëve. Shoqata për autonomi vendore ka një iniciativë për rritjen e buxhetit nga të ardhurat nga renta minerale. Sa përfitojnë sot aktualisht bashkit nga kjo taks dhe si është kjo në raport me vendet e rajonit? Po, roli I shoqatës është të lobojë, advokojë për dhe të unifikojë zërin e gjithë bashkive përballë aktorëve të tjerë dhe në këtë drejtim ne kemi iniciativat tona në drejtim të pushtetit qendror, por edhe koordinimit me aktorë të tjerë dhe ne si shoqatë për autonomi vendore, duke parë që renta minerare është një rentë e cila mblidhet nga burime dhe resurse natyrore, nëntoksore dhe mbitoksore, është mirë që kjo rentë të përfitojnë pak më shumë komunitetet lokale nga e cila vjen kjo rent. Aktualisht, renta minerare është 5% është një taksendar, taks kombëtare, dhe 5% e kësaj takse kalon tek pushteti lokal. Ne, realisht, në studimin ton, kemi parë që kjo përqindje që I kalon pushteti lokal nuk arrin dot të rikuperoj edhe dëmet e shkaktuara në këto teritore nga kjo rent, që është dëme infrastrukturore, dëme mjedisore, dëmtimin e tokave, kave bujqësore dhe kjo pasuri duhet ndikoj pak në rritjen e nivelit social-ekonomik të banorëve të kësaj zone. Në funksion të këtij studimi, ne kemi dërzuar një propozim tonin ku kërkojmë që renta të kaloj të paktën ne e kemi me tre opsione, me 50% nga 30% ose 25%. Pra e kemi edhe një dyshe me 25%, ne do preferonim të synonim 50-ën, po 25% e kësaj rente, pra e kësaj takse që mblidhet kombëtare, të kalojnë në drejtim të zonave nga ku përfitohet kjo taks. Banorëve të zonës, mjedisit. Dhe këtu nëse do përmendim, shumica e këtyre zonave janë zona me varfëri të theksuara ekonomike, siç është për shembull rasti I Bulqizës. Bulqiza është një rast që tregon me të vërtetë se sa e nevojshme dhe domosdoshme është që të kalojë një pjesë më e madhe e kësaj rente tek pushteti lokal. Adresoni ju në projektin e buxhetit të 2022-s më shumë të ardhurat për bashkinë? Pa tjetër, ne në digjesën që patëm sot të Komisioni I Ligjeve dhe që nese dhe kemi të Komisioni Ekonomisë, ne po adresojmë problematikat tona dhe ato që kemi evidentuar duke qenë edhe me pak me këmë në tokë dhe duke kërkuar brënda hapsirave dhe mundësive, ne morëm sinjale pozitive dhe sot, kryesisht në drejtim të rritjes e transfertës për funksionet e transferuare së fundi të pushtetit lokal, dhe përthëm pas reformës administrative teritoriale dhe për funksionet të tjera, siç është rasti që u përmend sot për rrugët që kalojnë në administrimin e pushtetit lokal, por që nuk kalohet fondi dhe buxheti përkatës për mirëmbajtjen e këtyre rrugëve, dhe që na u premtua nga Ministria e Financave që do rishikohet ky zë dhe do përmirësohet në projekt buxhet. Kërkuam gjithashtu që për arsimin parashkollor të kalohen financat për një shërbim që nuk është kaluar deri sot, siç është shërbimi psikosocial. Kërkuam të rritet transferta për atë që është një prioritet kombëtar, përse përket menaxhimit të mbetjeve, është një funksion I ofruar nga bashkit, por me pamundësi financiare që bashkit të arrijnë ta kryejnë këto funksion me standarde të kërkuara, për këtë arsye ne kërkojmë që të rritet transferta dhe të ketë edhe një ndarje të qyteteve bregdetare, gjë e cila në fakt kemi një buxhet
të dedikuar prej 500 milion lekësh për gjitha bashkitë përsa I përket menaxhimit të integruar të mbetjeve dhe 200 milion është e dedikuar për zonat bregdetare, po mendojmë që edhe kjo nuk është e mjaftueshme përballë sfidave që ka ky funksion. Ka edhe funksion vetë që rasti I tapit, pra të ardhurave personale, që me ligj është që 2% I kaloi pushtet lokal dhe pushtet lokal nuk është se I ka kaluar e gjitha kjo dhe sot u kërkua aty nga ministrisë financës që të kaloi pasi është një e ardhur e rëndësishme sidomos për bashkitë të vogla, të cilat edhe pak financa janë shumë të ndjeshme për ato komunitete dhe për shërbimet e atyre komuniteteve. U ngrit patjetër edhe çështja e rentës dhe çështja e mbrojtjes civile, për emergjencave civile, ku ne kemi sinjale pozitive dhe mendojmë që mendimet tona të përfshihen në pse jo, edhe në ndryshimet aktuale të buxhetit që për sa kohë është draft për 2022-shin, që të kemi buxhete më të shtuara dhe më të rritura për bashkitë. Ju si shikoni juve iniciativën e Partisë Demokratike për reformën territoriale? Kjo është një iniciativë në fakt që është artikuluar nga është një çështje e ngritur nga Partia Demokratike dhe nga ajo çka kemi evidentuar është që nuk është kundërshtuar as nga Partia Socialiste, ne në këndvështrimin e një si eksperte e pushtet lokal dhe si përfaqësuese e bashkive dhe gjatë komunikimeve dhe me kryetarët, në fakt kjo reformë ka nevojë për korrigjime. Po mendojmë që dhe nuk mendojmë që duhet të jetë një reformë përsëri e thellë dhe një ndryshim I madh strukturor I kësaj reforme, pasi këtu kemi investime të kryera edhe nga donatorët dhe projekte të ndryshme, kemi rritjen e kapaciteteve dhe burimeve njerëzore dhe është parë që fragmentizimi nuk është I suksesshëm. Është më suksesshëm grumbullimi sesa fragmentizimi. Çfarë ka për të korrigjuar dhe mendoj që kur në momentin e ndërmarrjes së iniciative duhet ketë një studim, çfarë nuk funksionoi gjatë këtyre 6 viteve. Ne nuk mund të themi që reforma nuk qe suksesshme. Reforma qe suksesshme pasi buxhetet e bashkive kanë ardhur në rritje dhe të ardhurat që kanë mbledhur bashkitë krahasim para reformës territoriale dhe pas janë në rritje. Paralelisht edhe investimet e kryera nga vetë buxhetet vendore, pa llogaritur grantet e tjera kompetitive, janë të rritura. Domthonë ka bashki që nuk mund të ofronin përpara asnjë lloj investimi, sot kryhet një investime. Ajo që ngrihet është shërbimi në zonat rurale dhe në ish komunat ose njësitë administrative. Realisht kjo këtu mund të ketë gjëra për të korrigjuar dhe mendoj që kjo mund të realizohet jo me fragmentizim dhe një rindarje në zona rurale dhe zona urbane, unë jam kundër këtij termi, por mendoj që kjo mund të korrigjohet duke rritur kompetencat e njësive administrative, duke kërkuar që të krijohen nukla që ofrojnë të gjitha shërbimet pranë këtyre njësive administrative. Në fakt shumë shërbime ofrohen pranë këtyre njësive administrative, por do ishte mirë që të ofrohen të gjitha shërbimet në pranë këtyre njësive administrative, pra duke forcuar njësitë administrative, ndoshta do ishte një gjë dhe ndarjen proporcionale të buxheteve. Pra në momentin e hartimit të një buxheti, të kesh një ndarje proporcionale të këtij buxheti në të gjithë territorin. Mendoj në këtë mënyrë adresohet dhe problematika e ngritur nga Partia Demokratike. Pra ju si e gjikoni reformën aktuale, ka sjellë kjo përmirësim të shërbimeve dhe të demokracive lokale? Patjetër që ka sjellë për ndryshim, është tjetër ajo që pritshmëritë. Realisht pritshmëritë edhe të pushtetit lokal, edhe të qytetarëve, për sa kohë u ishte një reformë shumë e thellë, pritshmëritë ishin shumë të larta. Por përmirësime në shërbimet ndaj qytetarëve, patjetër që kanë ardhur, duke filluar tek infrastruktura rrugore, që është një infrastrukturë e përmirësuar edhe në zonat rurale, nëse do I futemi tek funksionet të transferuara, siç është rasti i bujqësisë, kanalet kulluese dytësore dhe kanalet ujitëse, janë që 90% e tyre sot janë eficiente, ndërkohë që para reformës administrative territoriale ishin 25-30% eficiente dhe mendoj që kjo është një shërbim I përmirësuar për zonat rurale, paralelisht në këtë mënyrë duke patur një bashki të mëdha në standardi I shërbimit është I njëjtë në një territor të madh. Pra nuk kemi diferencim standardi shërbimi dhe kjo është shumë e rëndësishme për qytetarët dhe one stop shopet që janë shërbime të integruara në çdo bashki dhe poshtrihen ndër njësitë administrative, mendoj që është një shërbim që dikur nuk ekzistonte dhe sot I është I ofruar. Pra qytetarët
qytetari shkon tek një pik dhe aty ofrohen të gjitha shërbimet bashkiake, por paralisht i ofrohen aty edhe shërbime nacionale, kombëtare. Pra, është një one-stop shop i integruar, shërbime lokale dhe shërbime kombëtare. Ajo që kërkohet është pse jo këto one-stop shopet të shpërndarë në të gjitha njësitë administrative dhe mendoj atëherë do të jetë edhe më i përmirësuar shërbimi. Dhe një pyetje të fundit, çfarë tregon vendimi i gjykatës kushtetuese për cilësit vendore dhe pse eziton presidenti të dekretojë datat? Realisht vendimi i gjykatës kushtetuese legjitimoi zgjedhjet vendore dhe ne presim të zbardhet ky vendim dhe pas zbardhjes së vendimit janë 6 bashki të cilët nuk janë kryer zgjedhjet vendore ose janë bashki që janë kryer zgjedhjet vendore por kryetari ka dhënë ndërheqje për arsye të ndryshme dhe aktualisht janë me zëvendës kryetare të emëruar nga Këshilli dhe ligji patjetër që kërkon që të bëhen sa më shpejt zgjedhjet pranë këtyre bashkive dhe unë mendoj që pas zbardhjes së vendimit të gjykatës kushtetuese, mendoj që presidenti është detyrë e tij kushtetuese që të shpalli zgjedhjet për këto 6 bashki. Ju falenderoj për intervistën tuaj në Rtsh 24. Faleminderit ju, kënaqësi.